Organizimi i konferencës Gjogull, konferenca dytë që ishte në qytetin e Këmbës, ishte në vërtet një arritje e shkëlqyer. Gjerasin të falenderoj Këshillin e Evropës për këtë mundësi që ju jep gjithë qyteteve, po veçanërisht qytetit Këmbës si një qytet i një shteti jashtë Bashkimit Evropian. Duhet të falenderoj koordinatorën për mundësinë që na dha për organizimin e kësaj konference. Ishte një konferencë traditore mjaft e vyrë, e cila i ka shërbyer mjaft qytetit ton Këmbëza. Gjatë këtyre 3 ditëve pati një angazhim maksimal nga lektorë të këtyre qyteteve, por edhe lektorë tjerë të jashtëm, të cilët demonstruan me vërtet vlera të interpretimeve tyre, por edhe eksperienca të atyre qyteteve. Por ajo që ishte më rëndësishme është që konferenca u organizua duke patur në mesin e saj 9 majin, ditën evropiane, e cila besoi që ishte një mundësi më shumë jo vetëm për ne, por për sidomos për qytetin e Këmbës, por edhe të Kuqovës si dy qytete të një shteti jashtë Bashkimit Evropian për të integruar. Në nënshkrimi i marrëveshjes së 5 bashkiakëve, besoi që do të jetë një tjetër arsye më shumë që edhe Këmbëza, edhe Shqipëria të jetë pjesë e familjes evropiane. Uroj që konferenca e radhës të ketë akoma më tepër standarde dhe ndërkohë pse jo të mos aplikojmë për të përfituar dhe projekte tjera nga Komisioni Evropian, sepse qyteti Këmbëza ka nevojë edhe për më shumë mbështetje, edhe për më shumë integrim dhe për këtë ju garantoj dhe që do të jemi një partner i shkëlqyer jo vetëm për qytetet e tjera, por sidomos me Këshillin e Evropës dhe me koordinatorën e shkëlqyer të këtij programi. Faleminderit.